Jeni me programin Evropa tani në Kosovë. Të ndëruar dëgjues, javën e kaluar Prishtina dhe qytete tjera kosovare jehonin me muzikë për fëmijët në kuadër të festivalit Play for All apo Loj për të gjithë që ka organizuar Bashkimi Evropian. Është shumë mirë që është bërë hapja një festivali të tillë ku çdo fëmijë mund të gjejë çdo që kërkon. Ishin këto vetëm disa nga thekset e këtij edicioni mahullësisht në vazhdim të tij. Muzika që sapo i dëgjuat ka mbizotruar javën e kaluar në sheshin Nën Tereza në Prishtinë dhe rrugët kryesore të qyteteve tjera kosovare. Ajo ishte në sfondin aktiviteteve të shumta të festivalit Loj për gjithë fëmijët që ka organizuar Bashkimi Evropian. Performuesit kryesor në festival ishin palaqot, magjistarët, komedianët dhe gastorët që me akrobacione dhe shaka tyre i bënin fëmijët të qeshin dhe të dëfrejnë. Festivali Loj për gjithë është festivali më i madh i fëmijëve në Ballkan. Ai organizohet në Kosovë nga Bashkimi Evropian për të katërtën herë me radhë. Një pjesë e tij që quhet Festivali në Rrota, duke u thuar në përtër Kosovën, është ndalur edhe në Drenas, ku Aslani 9 dhe Sinani 11 vjeç e kanë provuar dy luftimin e vjetër japonez Sumo. Unë këtu e provova sportin Sumo, por tash ishin shumë të rona dhe të papërshtatshme për javëlitë me provu. Dhe të luaj derisa të jem qel, këtë lira bashkë me shokët e mi. Emrin? Aslan. Aslan. Ti ishe kundërshtori këtij, apo? Po. A e po të vështirë, pse hube, as mujtë me u përshëndrua, pse? Jo, nuk e po të po. Jo, nuk është maj fëqishëm se na kena po tjera ekipe, po probleme e sa aty shumë të rosha, nuk mojsa, me leviz. E tash ka do me lujtë, ku do me morë pisë? E tash për këqyris, qëfar luj e argetu se ko. Ndërsa Lina dhe Kaltrina kanë marë pjesë në quiz dhe lojën puzzle. Këtë është duke ndërtuar një makinë e cila më pastru ujnë e lumit, më boj peshëm. Po kë organizim është shumë i mirë dhe ju ofronë shumë knaqësi fëmijëve. Po, në që emri Rina Gjinovse. A ke vështirë loja puzzle? U kone vështirë, po ju dha. Ka pasë edhe bashkëpunim, kështë që kina kalu shumë mirë. Edhe Ardita 11 vjeçë ka marrë pjesë në lojën puzzle. Unë kam emrin Ardita Fazlio. Unë morra pjesë puzzle dhe fituva. Ne patëm postirin me ndrejç. Festivali Loj për gjithë ka për qëllim që edhe të rriturve t'u bëjmë me dije se në nxitim të përditshëm në punë dhe në jetë nuk duhet i harrojmë fëmijët dhe se gjithmonë duhet të gjejnë kohë për t'i adresuar nevojat e tyre, sidomos t'u krijojnë kushte për lojë dhe argëtim. Sepse fëmijët, nëse u kushtohet kujdesi i duhur nga të rriturit, do të kthejnë këtë kujdes me sjellje dhe falënderim më të mirë të mundshëm. Valon Bajrami nga radhët e partnerit implementues të projektit Loj për gjithë fëmijët thotë se edicioni i katërt i festivalit ka sjellë risi në formë edhe të punëtorive edukative. Prej së cilit workshop në cilin ka fëmijë, ata kanë me marrë dhurata. Këtë vit ne jemi fokusu pak ma shumë i ofru fëmijëve një ori praktike për fenomenet natyrore cilat ndodhen, e këto ndodhen e workshope shkencore. Qëllimi është me i bashku gjithë fëmijët e Kosovës pa marrë parasysh propovien sociale, ekonomike, etnike e tjera. Qëllimi i dytë është me mësu fëmijët me u argëtu për mes lojës, mi po dhe me mësu për mes lojës, sepse loja me nashë bëjt për punëtorit me nashë bëjt për dy qëllime, për me mësu dhe për me u argëtu, gjatë që nuk ka pasë në Kosovë ma herët. Në sheshin Nën Tereza u organizuan edhe performanca baleti, panajiri librave për fëmijët, punëtorit e vizatimit dhe tregimit të prallave. Një djalosh thotë se ka dalë dhe ka marrë pjesë në festival me sy kritik për të vështruar aktivitetet e tij. Unë sot kam dolur në shesh sepse janë duke u mbajtur disa festa të fëmijëve. Dhe unë kam gjyrosur një bebë, kam dolur për çef. Me kështu çfarë organizimi kam? Në të njëjtën mënyrë u shprehën edhe vajza që vizituan festivalin Loj për gjithë duke thënë madje se fëmijët mund të gjejnë në festival të gjitha ato që i kërkojnë. Jam shumë e lumtur që u hap ky festival, mezi komplet që u hap ky festival. Është shumë mirë që është bërë hapja një festivali të tillë ku çdo fëmijë mund të gjejë çdo që kërkon, se do të jemi të gjithë të lumtur dhe të kënaqur nga ky festival, është e sigurt. Këtë e dim nga 3 vjet më parë çka ka ndodhur këtu.
Të ndëruar dëgjues, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Mikpritësit e juaj ishin Violeta Hyseni dhe Ismet Hajdari. Vazhdoni të jeni me ne edhe javën tjetër. Mirëmbëçje.